lako. Se di, unë e besoj që jo, unë nuk një media nacionale, qëndrore, askun bot, që prime time-in e vetë ja jep përveç Shqipëri, ose në Balkanajt, ja jep një programi të tilë, kure kemi këtë situatë. Ta se e vërtet, është mediat nuk janë universitete. Nuk e kemi ne, me gjitha të janë edhe një farë përqusi i kulturës, ta supozojmë. Edhe mediat nuk duhet me publiku veç qka është interesante, po dhe qka është me interes, apo jo. Edhe tash duhet me pas një regulator të mbrendshëm. Së është dhe thonë që me leqë dënosh, jo, nuk dënosh, futi program t'il. Mirë po, është një farë vetëdije se supozohet që gazetarë që në kanë një farë intelektualiteti brenda edhe... Këtu është probleme. Tani, qeveria është kjo që është, situata është kjo që është. Si e shef vazhdimësinë e qeverisë kurtit ti? Qysh me artikulu kështu pak ma thjesht se unë jom shumë politikë, nështë ta mos po e bëjt mërzitëshëm. Jo, po e kalëjmë këtë pjesë tani. Mos po e bëjt mërzitëshëm emisionin, po për mendimin tim, asnjëherë nuk ka pasur qeveri ma problematike, e cila mungesën e rezultateve në se cilin sektor e bartë me një problem të që bënë situatë të jarë zakonshme edhe e përdorë si kur mbëles, a futë kretë probleme të tjera. Problemi, qeveria ma e dopt është ajo qeveria e cila nuk lejen normalitet. Normaliteti bjen progres. Jo vishë në shtetë, edhe në familje. A i shkën dikuj mendja me hapë frigoriferin, me shku që ako brenda nëse e ka një antarë familje në spital. Jo, se urgjendi jarë zakonshme për familje. Njerë kërkohet shërimi i pacientit, këthimin shpi e pastaj merën me normalitet. Pra, e kur e len vazhdimisht situatën e jarë zakonshme, ti e pa mundësën normalitetin. E kur s'ki normalitet, mas ne progres nuk mund është me pasë. Se ne duhet me jetu kështu pa që to situatat të jarë zakonshme, e veç atëherë i këthejemi edhe probleme normale, edhe vetës, edhe jetës. E unë menoj që qeveri e mirë, o shajo që nuk diktohet. Por që ajo qeveri që punën, por që nuk diktohet. Por si me thonë, prezenca ma e ma dhe shtetë është atër kur ti nuk eshe shtetin. E në moment që ti e shef vazhdimisht shtetin, që atër ka mas pak ti shtetë. Për shambull, ti e shef policinë në rrugë kur ka aksident. Pra në sensin viziv, që atëherë po e shef shtetin mas shumë ti. Pa është mirë, jo, sepse ka aksident. Kur nuk ka aksident, kur nuk ka aksident, kur funksionojnë semaforat, kur gjithë i respektojnë zebrat, qaj është funksionimi normali shtetit edhe qaj e kryon mundësim për prosperim e mirëqenje. Me kësiloj qeverish është pak problem. Edhe mu pëmdo këtë që ka ardhë fund i liderve herojnë. Nuk kemi mu nevoj për herojnë, ne kemi nevoj për lider normal, cilë të përjetoj një jetën si kur unë, si kur ti, si kur një njeri zakonqëm, i cili kur flet ne e gjejmë vetën të aji, sepse aji po flet si ne, me që është si ne. Ka përfundu koha herojnëve besojnë, edhe në avyn ma pak herojnë e ma shumë punëtor. Mirë faleminderit për këtë pjesë, do t'aftoj në skenë Elisën, do t'a bëjmë një shkëputje pak për muzikë dhe pastaj vazhdojmë bisedën. Qëfar muzikë e dhe gjanë? Në gjitha. Të gjitha, oke, shpresojmë që do t'pëlqej për zgjedhja. Me afektojnë ndryshe, po i gjitha.